kërë vinë si sakë, Ildi Gruda, ka të mundësi, shkoni vetëm drejtë portierit, Ildi Gruda, goditja e tij është i sakë, Ildi Gruda, 1-0 të Uta, kundër sulmin vrasës, shkuapohet sfida. Për plakun dhe kalaku e kontrolon, shkon aksion Ildi Gruda, Ildi Gruda goditja dhe në rjetë shkon në fundin e rjetës nga stoli erdi, minuta 51 e takimit, Ildi Gruda. Tja je. Ka një andrytë të Gruda, duhet e fitur për ti Gruda, për për ti Gruda, shmanke për ti në qirko dhe 2-0. Ildi Gruda, i sa po futur në pushenor, ka nërshkuar pasin dhe këtëtor, qëvari kuperimi Ildi Gruda. Gruda, çfarë goli! Ildi Gruda, spektakular! Një vetë të Uta, një gol i qiti personal. Si e mirë të shmë Gruda, Gruda, parabola, dhe stopi që përfundon dhe rrët, çfarë goli! Fantastik të shmë dhe një rrësi i Ildi Grudës. Shorë për një sulmues, Idrizaj. Kërkom të krosim në zonë dhe Gruda! Apo garit, Ildi Gruda! Kundër sulmit, ishte Gruda i cili është lojtar shumë i shpejt. Pasimi gjatë përpara, pozicioni është i rregullt për momentin. Gruda brenda zonës, Gruda! Zonë rjet, Ildi Gruda! 0-1, shëndon Teuta dhe hes stadiumin. Ale si një bomë, të shkojtë, Gruda. Shpejtës, në zonës, Gruda. Realizon Teuta, barazohet rezultati, shënon Gruda, 1-1 shpërblen. Dhe bukur e Grudës në kamë dhja bërë në zonës kërësimi për Heba! Godet në kokë bifotën dhe Sinanit!
Parndis ka vetë dëmtuar, por vjen lojë gjyqtari Gruda. Mundësi për skuadrën e Ildit Gruda brenda zonës, rrëzohet Gruda dhe ka penalti. Ka penalti për skuadrën e Teutës. Ku çartopi për Grudën. I thjesht Gruda ka një kontakt dhe bën me shenjë për tek pika e penaltisë, ka 11 metrash. Maren 4 në 3 ndeshje të para. Jackson tenton një gjuajtje, topi që shkon tek Gruda dhe goditë Mimi, do të shkojë penalti. Është penalti. Gruda, kontakti, ka penalti. Ka penalti për Teutën në minutën e 92. She's in my side.